Përshëndetje të ndashur nxënës. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të bëjmë ushtrime rreth njësisë mësimore 0 dhe 1-shi si faktor shumëzues. Ju lutem që secili nga ju t'i hapni librat e matematikës në faqe 54. Të njësojmë. Kemi 1 plus 1 plus 1. Sa është përsëritur numri dhe cili numër është përsëritur? Pra, 3 herë është mbledhur numri 1, sepse si rezultat i kësaj fitojmë prodhimin. 3 herë 1 është barabart me numrin 3. Faktori i parë, numri 3, na tregon se sa herë është mbledhur numri, ndërsa faktori i dytë, numri 1, na tregon se cili numër është mbledhur apo përsëritur. Në të njëjtën mënyrë, vazhdojmë edhe me detyra tjera. 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 do të thotë numri 1 është përsëritur 5 herë dhe bën 5 herë 1 është e barabart me numrin 5. Në rastin tjetër, numri 1 është përsëritur 7 herë dhe bën 7 herë 1 është e barabart me numrin 7, apo zgjidhja e saj është 7. Tek shembulli tjetër i kemi faktorët të dhënë, pra 4 herë 1. Me që dim që numri që do të përsëritë është 4 herë, dhe numri tjetër shumëzues është numri 1, atër kemi 4 herë 1 është barabart me 4. Dhe 5 herë 1, numri 1 do të përsëritet 5 herë. 1, 2, 3, 4, 5. Dhe 5 herë 1 është barabart me numrin 5. Shkruajmë barazi dhe shumëzojmë. Shohim që faktorët të cilët duhet i shumëzojmë duhet të japin prodhimin 0. Cilët janë ata numra? Ne e dim që çdo numër që shumëzohet me 0, prodhimi është 0. Pra, 3 herë 0 është e barabart me 0. 10 herë 0, 0. 9 herë 0, 0. 8 herë 0, 0. 7 herë 0, 0. 6 herë 0, 0, 5 herë 0, 0, dhe 4 herë 0 është të barabart me 0. Njësojmë dhe plotësojmë. Nga figura shohim që numri 1 do të shumëzojmë me se cili numër për rreth ti. Pra 1 herë 2 është të barabart me 2. 1 herë 7 është të barabart me 7. 1 herë 5 është të barabart me 5. 1 herë 8 bën 8. 1 herë 3 bën 3. 1 herë 4 bën 4. 1 herë 9 bën 9 dhe 1 herë 6 është e barabart me vlerën 6. Vendosim shenjat më vogël, më madhe dhe barras. Ne e dim që aty ku fitojmë numrin më të madh, shenja mbetet të hapur nga ai numër. Por kur fitojmë numrin e njëjtë, atëherë vendoset shenja barazimit. Pra 4 herë 1 bën 4 dhe 1 herë 4 bën 4, prandaj duhet të vendosim shenjën e barazisë. 3 herë 5 bën 15 dhe 5 herë 1 bën 5, prandaj duhet vendoset në këtë formë shenja. 2 herë 0 0 dhe 1 herë 1 bën 1. Pastaj kemi 0 herë 1 0 dhe 1 herë 0 0, sepse çdo gjë që shumëzohet me numrin 0 fitojmë vlerën 0. 8 herë 0 dhe 0 herë 8 përsëri është e njëjtë. 3 herë 1 bëjnë 3 dhe 4 herë 0 bëjnë 0, prandaj shenja duhet të ketë këtë formë. 10 herë 0 bëjnë 0, 12 plus 0 është 12, prandaj në këtë formë duhet vendoset shenja, sepse numri 12 është më i madh se numri 0. 7 herë 0, 0 dhe 17 plus 0 bëjnë 17. 1 herë 6 është 6 dhe 7 herë 0 bëhet 0. Prandaj shenja duhet të vendoset në këtë formë. Njësojmë dhe plotësojmë tabelën. Nga tabela shohim që në rishtin e parë kemi numra të cilët të zëvendësojnë shkronjën A. Dhe ata numra do të shumëzohen me numrin 1. Sipas formulave të dhëna, 1 herë A në rishtin e parë dhe A herë 1 në rishtin e dytë. Pavarësisht ndryshimit të vendeve të faktorëve, prodhimi mbetet i njëjtë. 1 herë 6 është e barabart me 6, 1 herë 12 bën 12, 1 herë 9 bën 9, 1 herë 7
bëjnë 7, njëherë 5, bëjnë 5, dhe njëherë 3, bëjnë 3. Pjesën tjetër do jetë punë e pavarur. Le të shohim formulën e dytë. A her 1. A është vendmajtës e numrit 6 në këtë rast. 6 her 1 bën 6. 12 her 1 bën 12. 9 her 1 bën 9. 7 her 1 bën 7. 5 her 1 bën 5 dhe 3 her 1 bën 3. Nëzënës të dashur, kjo ishte gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Mirë pafshim dhe mirë takofshim për sëri bashkë.